Invalidët e punës në bashkinë e Pogradecit janë të detyruar të përballojnë jetesën me pagesat ulta, të cilat shpeshherë nuk u mjaftojnë as për të bler medikamentet e nevojshme. Apeli vjen nga Dritan Balliu, kryetari i shoqatës e invalidëve të punës, i cili nga ana tjetër thotë se pavarësisht se të ulta dhe të pamjaftueshme, pagesat për këtë kategori të shoqërisë kanë qenë korrekte dhe nuk ka pasur vonesa. Nuk janë natyrshme, sepse një ndihmë bashkësie që merr invalidi i punës me 3.300 lekë të reja apo me një pension invaliditeti sipas grupeve, nuk janë të favorshme dhe të mjaftueshme, sepse ka invalidë të cilët nuk mundojnë vetëm ilaçet dhe jo në shpenzimet e tjera, domosdoshmë të cilat kemi në familje. Probleme mbi pagesën, mbi dhënien e ndihmës papëtësisë apo pensionet nuk ka pasur, kanë qenë domosdoshmë në realitet. Dhe si ndihmë e papëtësisë ashtu dhe pensionet e invaliditetit, shërbimet janë më se korrekte. Balliu tregon se pas kërkesave të një pasnjëshme të kryera për rritjen e këtyre pagesave, tashmë pritet që së shpejti të rritet me 1000 lekë ndihma e paaftësisë. Kemi bërë kërkesa domun me kryesinë e lartë në qendër në Tiranë, ku i kemi drejtuar domun të gjitha institucioneve dhe na ka premtuar domun që do bëjë një rritje të ndihmës paaftësisë nga 3.300 lekë, bëhet fjalë për një 4.300 lekë, pa 1000 lekë të reja domun rritje ndihmës paaftësisë. Mëse mjaftueshme nuk do jetë, po neve sado pak ndjejmë një kënaqësi, sepse domun ka një rritje të vogël dhe ne kënaqemi edhe me pak.